Biblioteka e qytetit të Bilishtit mbetet një nga institucionet më të rëndësishme kulturore në zonë, duke ruajtur dhe promovuar një pasuri të vyer librash dhe veprash letrare që shërbejnë si burim dijesh për brezat. Në raftet e saj gjenden botime të shumta të autorëve shqiptar dhe të huaj, por një vend të veçantë zën veprat e shkrimtarit të madh, Dritëro Agolli, Krenaria e Devollit dhe gjithë letërsisë shqiptare. Ajo që është më me rëndësi për bibliotekën tonë është se në fondin e saj të artë nuk mungon dhe s'ka se si të mungoj Oazhi Agollian, sepse është i vetmi përfaqësues i kolozëve të letërsisë shqipe që e gjejmë në veprat e tij që prej fillimit në publicistik, romane, poezi, por njëkohësisht edhe me fabulat që kryesisht janë për fëmijë. Është i mirë strukturuar, duke pasur edhe vendin e tij të veçantë dhe ne jemi të parët që ja sugjerojmë jo vetëm lexuesve që i përkasin një moshe të caktuar, por edhe lexuesve që vinë nga shkollat. Përmes poezisë, romaneve dhe shkrimeve publicistike, Agolli arriti të pasqyrojë jetën, traditat dhe shpirtin e njeriut shqiptar, duke u kthyer në një zë të fuqishëm të kulturës kombëtare. Veprat e tij vazhdojnë të lexohen dhe të studiohen nga breza të ndryshëm, duke mbetur një burim frymëzimi për të rinjt dhe dashamirësit e letërsisë. Po Devoll, i tillë që kërkam unë, pas ka marrë baltën tënde arave, në një trast të lejshin dërgun, për ta sjellë lidhje së shkrimtarëve.